Komisioni Evropian ka publikuar përgjithësisht raportin për Shqipërinë ku theksohet se vendi ka bërë hapa përpara, por ende nuk ka përmbushur plotësisht 5 përparësitë kyçe që do të japin rrugën nisjes së bisedimeve për anëtarësinë. Situata politike. Raporti vëren se marrëveshja e fund vitit çoi në mbylljen e bojkotit nga ana e Partisë Demokratike. Megjithatë, mbetet ende shumë për të bërë për të adresuar kulturën politike ndarëse dhe për të siguruar një dialog ndër politikë më konstruktiv. Sa i përket qeverisjes, raporti vëren se qeveria mbajti në fokus trajtimin e përparësive kyçe për hapjen e bisedimeve për anëtarësim. Reforma administratës publike. Raporti vlerëson se përgatitja e Shqipërisë është e moderuar. Përparimi i mirë është bërë në fushat që përfshihen në kuadrët e reformës së administratës publike, si përparësi kyçe, veçanërisht me miratimin e një strategjie përfshirëse dhe kodit të ri të procedurave administrative. Sistemi gjyqësor. Kjo është fusha ku notat kritike janë shumë të forta. Niveli i përgatitjes së sistemit gjyqësor shqiptar është në një fazë fillestare, vlerëson raporti. Në analizën e këtij sistemi, raporti vërenë se administrata gjyqësore është e avashtë dhe vendimet gjyqësore nuk zbatohen gjithmonë. Në parim, gjyqtarët dhe prokurorët vendosin në mënyrë të pavarur për proceset e veçanta. Në praktik, pavarësia e tyre është kufizuar. Lufta kundër korrupsionit. Korrupsioni mbetet një fenomen shqetësues për Shqipërinë dhe për shkak të mungesës ende të rasteve domethënëse të ndëshkimit. Korrupsioni është përhapur dhe më shumë përpjekje nevojiten për të patur gjurmë solide në hetim, ndjekjen dhe dënimet në të gjitha nivelet, veçanërisht për rastet ku janë të përfshirë zyrtarë të lartë të vendit. Lufta kundër krimit të organizuar. Raporti vlerëson një farë përparimi që është bërë vitin e kaluar në përforcimin e bashkëpunimit policor ndërkombëtar, në veçantë në luftën kundër trafikut të drogës. Numri i dënimeve përfundimtare mbetet i papërfillshëm krahasuar me vlerat e çmuar të tregut kriminal të drogës. Të drejtat e njeriut. Raporti vëren se kuadri ligjor për mbrojtjen e drejtave të njeriut është përgjithsisht në linjë me standardet evropiane, megjithatë zbatimi është i kufizuar dhe respektimi i drejtave të njeriut mbetet i pamjaftueshëm.